shërptorët e Zotit, ju që banoni në shtëpinë e Zotit, për të gjitha ditët e jetës, bekojeni Zotit, gjithë ju shërptorët. Banoni në shtëpinë Zotit për të gjitha ditët e jetës. Drejtin altoni duart, falenderoni Zotit, ju bekov Zotit Izraelit, që krijoi qiellin e tokën. Drejtin altoni duart, falenderoni Zotin, ju bekov Zotin Izraelit, që krijoi qiellin e tokën. Ju bekov Zotin Izraelit, që krijoi qiellin e tokën. Paqja dhe gëzimi i Zotit Jezus, të dashur vëllezër e motra, qofshin me të gjithë ju. Jemi lidhur përsëri me hirin e Zotit e me praninë e Tij në mesin tonë për lutjen e Engjëllit Zotit dhe rozarin e shenjtë. Mjafton që me paqe, vëllezër e motra, të vihemi në praninë e Zotit në këtë lutje e do të jetë Zoti që do të veprojë. Lini gjithçka në paqe, shkëputeni nga gjithçka me paqe të madhe, edhe nga mendimet tuaja në këtë moment. Lejoni që mendja juaj të jetë e kthjellët vetëm për këtë lutje, e do të provoni sa i mirë është Zoti. Në emër të Atit, e të Virit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. Engjëlli i Zotit, ju falë zojës Mari. E ju ngjizi për virtyt të Shpirtit Shenjt. Të falemi Mari, hiret plot e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Ja shërbëtorja e hyt, bëftë me mua si është fjala jote. Të falemi Mari, hiret plot e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne me katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. E fjala u bën i ri, e banoj në zërne. Të falemi Mari, hire plot e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne me katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Luto për ne, o shenjtja nëne hyt, që të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi. Hirin tënd, po të lutemi, o Zot, ndikoje në shpirtin ton, që sikur se në lajmërimin e Engjëllit, na e zbulove mishërimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryqë të ti, na u dhëhiq në lavdin e ringjalljes, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qënë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qënë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qënë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Për shpirtrat e purgatorit, ati ynë që je në qil, u shenjë të roft e emri ytë, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote,
si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si falim ne i fajtorët tanë, e mos na lër të bijem me të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenkja Marina, na i hyrë, lutu për ne më katarët, tashë në fjo të vdekjës son, amen. Jepua o Zot pushimin e pasosër, vesh në drita e pambaruar, pushofshin në pace, amen. O shpirt shenjt dhe zbrit mbine, e për i qjeli dërd mbine, reze tua plot me drit, e ja o atë për një vëtar, e ja ti në vanti bujar, e ja ti që mendje shndrit, ti në bushtica në gushëllim bjen, ti në dërzemra si mik vjen, të lodhën një e të rishta sforcon, në mund e djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotë ti tërë zemrat në gushëllon, drit hynore plot shenjë të ri, na i shndrit mendjet në dashuri, ndize flakën ty shpreson, kus jeti gjithë shka dështon, natyrt njëri u gjësë qëndron, që tjetë shajte si ti don, njëllat hiq dangat pastro, në shpirtra tan hiret rigo, varët e mëkatit na i shëro, qka është e brisht këndë shëmlako, qka është e ftoht me flakë rëtho, qka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtatë dhanti që aqë dëshirojmë, mundin ton t'i nash përble, në mëkat të vdesim t'i mos në lërë, bëj me ty në mshim t'gëzojmë, amen, aleluja. Besoj në hyjnë, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin ton, i cili u zumë për virtyt të shpirtit shenjt, u lindë prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në nëponcin Pilat, u vune kryq, vdiqe u varos, zbriti në ferë, të tretën ditë në gjallë së vdekuri, u ngjit në qiell, rrinë të djathtë të hyjt, ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne i fajtorit tanë, e mos na lër të bijem në të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne me katarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcoj shpresën. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne me katarët, tashë në fillë të vdekjes son, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar, nëna e hyjt, si ka qenë në fillim ashtu zën pa mëkat të rrjellshëm. O Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde.
Nëna e Jeruzalemit të ri, luto për ne. Dërgo Zot. Posit të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty. Misteret e dritës. Në misterin e parë të dritës, të mendojmë se Jezusi pagëzohet në lumin Jordan. Ndërsa po dilte nga ujë, pa qiellin e hapur dhe shpirtin në trajt pëllumbi, që po zbriste mbi të, kurse prej qiellit jehoi zëri, ti je i mbir, djali dëshirit, ty të miratova. Të lutemi në këtë vjetëshe që Zoti me shpirtin e ti të shenjt të na rizbuloj kujtimet e pagëzimit, vlerën e pagëzimit, të na bëjë që të përjetojmë kuptimin e pagëzimit për jetën tonë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne i fajtorët tanë, mos na lër të bijem me tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar, nëna e hyjt. E zënë pa me katë të rrjellshëm. O je, falë më katët tona, na shpëto prej flakës dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Dërgo Zot, postit të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e dytë të dritës të mendojmë se lumë e grishën edhe Jezusin e nxënësit e tij. Kur u mbaroi vera, nëna Jezusit i tha, nuk kanë më verë. Jezusi i tha, moj burnesh, a është punë për ne? Ende nuk erdhi koha ime. Nëna e ti u tha shërbyesve, bëni gjithë çka t'ju thotë.
aty në qenë qilë, u shenjtëroft emri ytë, artë mbretëria jote, u bëndë vullnesa jote, si në qilë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na jepë sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bjem në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falem i Mari, hirë plote zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të në tjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të në tjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të në tjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të në tjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të në tjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të në tjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të në tjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të në tjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të në tjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të në tjezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Lavdijati të birit të shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja bekuar nëna e hyjt, zën pa mëkat të rrjellshëm, o Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemi të ri, luto për ne. Dërgo Zot apostoj të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të dritës të mendojmë se Jezusi na fton të kthehemi dhe shpall mbretërinë qiellore. Pasi e burgosën Gjonin, Jezusi shkoi në Galile. Atje predikonte Ungjillin e hyjt. Thoshte: "Koha u plotësua, e mbretëria e hyjt është afër. Kthehuni e besojini Ungjillit." Edhe vepra e kthimit, vëllezër e motra, nuk është një vepër njerëzore, është vepër e Shpirtit Shenjtë. Prandaj duket sikur nuk janë të kthyer, sikur nuk janë në rrugën e Zotit, mos të shkurajohemi për askënd, sepse Shpirti Shenjt do të veprojë. E vepra e kthimit është një vepër e tij, vepër e Zotit, është Shpirti Shenjt që me ëmbëlsi prek zemrat e njerëzve, prek zemrat e besimtarve, që të kthejnë, që të kenë një kthim rrënjësor për mbretërinë e hyjt. Nuk është vepër njerëzore, vëllezër e motra. Ne bashkëpunojmë me hirin, por është hiri që vepron në zemra, hiri që shndrit zemrat
tona, që i shëndëron, që i transformon dhe na bën që të jetojmë si pas planit të Zotit. Ati ynë që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hire plotë, Zoti e bekuar dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar, Nëna e hyjt, e zën pa mëkat të rrjellshëm. O Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Dërgo Zot, po si të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e katërt të dritës të mendojmë Jezusin që shndërrohet mbi malin Tabor. Jezusi mori me vete Pietrin, Jakobin e Gjonin dhe i qoj vetëm ata në vetmi. Atyre ju duken Elia me Mojsiun, e po bisedonin me Jezusin. Ndërkaq u duk një re dhe i mbuloi me hijen e vet, e prej res u dëgjua një zë: "Ky është biri im, djali i dëshirit, atë dëgjoni." Nga një herë vëllezër e motra, edhe ne kemi nevojë si Pietri, Jakobi e Gjoni të shkëputemi në vetmi për të qëndruar vetëm me Zotin, siç kanë bërë këta tre apostuj me Jezusin. Kanë shkuar në malin Tabor dhe aty kanë përjetuar shndërrimin. Kanë parë Jezusin e shndëruar, të shndritur, tek fliste me Mojsiun dhe me Elin. Edhe ne, nga një herë, ndoshta kemi nevojë të shkëputemi edhe prej më të afërmve tanë, prej bashkëshortit, prej bashkëshortes, prej fëmijëve, fëmijët prej prindërve, për një kohë lutjeje, për një kohë vetmije me Zotin. Për të mbushur, vëllezër e motra,
për të mbushur me dritë, me ngushëllim, me dashuri, me shpresë, për të mbushur me hiret e Zotit, në mënyrë që pastaj, kur të kthehemi nga ky mali Tabor, t'ju japim të gjithë të afërmve tanë atë dritë që kemi marrë nga Zoti. Mos u shkurajoni dhe mos mendoni se është diçka e çuditshme që të shkëputemi për pak kohë prej të afërmve tanë. Kemi nevojë që t'i shohim gjërat më drejt. Ndoshta nëse ne qëndrojmë të shkëputur për pak kohë, i shohim gjërat më mirë. Mendimin e Zotit vlerësojmë edhe të afërmit tanë më mirë. Shkëputo për pak kohë, nga çdo gjë. Merru me Zotin. Mbushu me Zotin. E pastaj kthehu tek të gjithë. E duaj të gjithë me dashurinë e Zotit. Amen. Aty unë që jenë qilu shenë të roftë e mërit, artë në bërëtërja jo të bëmë vëllën e sa jo të si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na jepë sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bijem në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falim i mari, hirë plotë zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Lavdijati të birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar dhe nderuar Zoja bekuar nëna e hyjt. Zën pa mëkat të rrjellshëm, o Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Dërgo Zot, po si të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e pesë të dritës të mendojmë se Jezusi themelon Eukaristin. Ndërsa po hanin dark, Jezusi mori bukën, e bekoi hyjn, e theu, u ava e tha, merni, ky është korpi im. Pastaj mori gotën,
Falenderoj e u ava. Të gjithë bin prej saj. U tha, ky është gjaku im, gjaku i beslidhjes që derdhet për të gjithë. Sot kisha kremton korpin e Krishtit. Megjithse për ndoshta për çështje praktike, disa dioceza që të gjithë të mund të marrin pjesë ata që janë nëpër zyra dhe në punë e transferojnë këtë të kremte liturgjike në të dielën që vjen, por saktësisht sot është e diela e korpit të Krishtit. Krishti themelon Eukaristin, themelon darkën e trupit të ti, të gjakot të ti, ku ne mund të ushqehemi e marrim jetën e përjetshme. Vëllezër e motra, sa mister i madh për ne, që mund të ushqehemi me trupin dhe me gjakun e Zotit Jezus. Të lumet ne që e kemi këtë hirë kaq të madh. E kemi dhurat prej Krishtit. Është flija e tij. Ne marrim pjesë në flinë e shenjtë të Krishtit. Ne përfshihemi në këtë flijë, ku është gjaku i beslidhjes, thot Jezusi. Ky është gjaku im, gjaku i beslidhjes që derdhet për të gjithë. Mendo se gjaku i Krishtit është derdhur për ty. Është mirë që të kujtosh se kush e ka vendin e parë në jetën tënde. Kur ti e kujton, gjithçka kthehet në bekim në jetën tënde. Ta dish se nuk e ka bashkëshorti vendin e parë. Dikur ti ke menduar se burri ka vendin e parë, gruaja ka vendin e parë, fëmia ka vendin e parë në jetën tënde. Është Zoti që ka vendin e parë. Mbaj mend isha i vogël, ndoshta 12 vjeçar, kur me nanën Luke kemi shku me taku im Zot Zef Simonin, atëherë ishte meshtar i thjesht, Dom Zef Simonin, erdhëm këtu në Shkodër tek varrezat e rrmajt, varrezat katolike, dhe më pyeti, ndërsa po bisedonim, tha, unë do me pyetë, tha, këtë djalë, do me i ba disa pytje, në sytë nëns, edhe më tha, ka donë ma shumë, tha, a prindrit, apo Zotin. Më duka që lehtë përgjigja, sepse kisha një vetdije se unë kam Zotin, se Zotin është i pari, se Zotin jo ka donë jetën prindrëve, dhe për ta bindë, do më Zef Simonin, se e kam të qartë këtë, i thash, du Zotin vend parë, edhe prindrit pas Zotit. Edhe pse du Zotin i thash në vend parë? Sepse Zoti ju ka dhënë jetën edhe prindërve të mi. Po të mos ishte Zoti, as prindrit e mi nuk do të ishin. Prandaj du Zotin në vend parë, e pastaj du edhe prindrit që më kanë dhuru jetën. E Dom Zefi me ti shumë i kënaqën, tha, lavdi Zotit, mbeti i kënaqën nga kjo përgjigje. Por e kujtoj si diçka simpatike, pastaj edhe diçka tjetër, vëllezër e motra. E them pak për humor, edhe pak seriozisht. Ju them të rive që janë këto njerëzve që takoj shpesher, e dini, të krishterët e parë, kur kanë njohë Jezusin, kur kanë njohë dashurinë e Jezusit, linin gra, fëmijë dhe prona. E din, nga veprat e apostujve, linin gjithë çka për Krishtin. Kush takohej me Krishtin, linë të gjithë çka. Braktisë të gjithë çka sepse kishte Krishtin, kishte gëzimin që kishte takuar Krishtin. Sot, fatkeqësisht, po rrezikon të ndodhe kundërta me disa. Se kanë njohur dashurinë e Krishtit, e vrapojnë pas shumë gjërash të tjera. Lënë dashurinë e Krishtit dhe vrapojnë pas grave, pas burrave, pas çefeve të jetës, pas pasurive. Pra, ne kemi njohur dashurinë e Krishtit, e duhet bëjmë edhe nesit të krishterët e parë, të jemi të lumtur për dashurinë e Krishtit, të jemi të lumtur për atë që
është Zoti për ne, për atë që bën Zoti për ne, e ta vendosim këtë raport dashurie në vend të parë, e pastaj pas kësaj, të gjithat e tjera do të na jepen si shtesë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtë rofë të emërit, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bijem në të ndim, por në liron nga i keqi, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkot të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina, na e hytë, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Të falim. Shenjtja Marina, na e hytë, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar, nëna e hytë, e zënë pa më katë të rrjellshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Dërgo Zot, po si të shajt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Të falim i mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta mbëlsimi e shpresa jon. Të falim i ty të thërasim, ne të shkretët, vite e evës që po fshajm, po gjemojm e po qajm, në këtë shekull plot me lot, dhe pra pajtorja jon, ata sy të mëshirshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie na e kallëzo, o e dhimbshmja, o e buta, o e ëmbla, Virgjëra Mari, amen. Lutu për ne, o shenjtja nëna e hyjt, që të bëhemi të denjt për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, o hyjt gjithë pushtetshëm dhe jamshuar, që në ndikimin e shpirtit shenjt e përgatit e trupin dhe shpirtin e Virgjërës Mari, që të bëhet banese denje birit tënd, bëj që ajo të cilën me gëzim po e përkujtojmë, me ndërmjetësimin e vetë të mëshirshëm, të na shpëtoj prej të këqijave të tanishme,
dhe nga vdekja janë shuar, në për të njëjtin Krisht, Zotin ton. Amen. Një ati ynë, të falim i Mari dhe lavdi atit për të gjitha ta që na kanë ndjekur për herë të parë në këtë lutje. Ati ynë që je në qiell, u shenjtë roftë e emryt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina, na i hyt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Zemra e Krishtit, Zotit ton, bëj që ty të duam gjithmonë. Zemra Zojës nënës son, qofshti shërbimi jon. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Dërgo, Zot, posit e shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqe e na përcjellët në jetën e pasosur. Amen. Le ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjn. Është drita e Krishtit që unë ta jap. Është drita e Krishtit që unë ta jap. Është drita e Krishtit që unë ta jap, të njëjtën dritë që Zoti ma jep. Shalom, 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 paqja me ty. Shalom, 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 paqja me ty. Aleluja. Të dashur vëllezër e motra, ju uroj me të vërtet një pasdite të këndshme, një ditë sa më të këndshme në praninë e Zotit Jezus e me të gjitha bekimet e Zotit Jezus. Unë ju përshëndes me gjithë zemër, duke ju uruar çdo të mirë. Paqja me ju, paqja dhe gëzimi i Krishtit qofshin me të gjithë ju.